Unë betëm i pak naqë, ndoshta nga organizimi për pjesëmarrjen jo e plot, dhe më vjen shumë keq që urbanistët, arkitektët, gjithë biznesi i ndërtimit nuk e shikoi të pranishëm këtu, dhe jam i bindur që kur të filloj plani të implementohet, do fillojnë, do kontestojnë, do ngrenë probleme, jo po nuk dim gjë, jo pse u bë kështu, pse u bë ashtu, ndërkohë që këtu edhe për 10 ditë merren vendimet që janë të pakthyeshme. Shumë njerëz mendojnë që këtu janë si janë bërë gjithmonë, këto janë vendime të pakthyeshme, janë shkrit KRT-t, janë shkrir të gjithë vendimarrjet kolegjale. Sot për një leje ndërtimi që do të jepet në zonën e Durrësit, përgjegjësinë ligjore administrative e ka kryetari bashkisë dhe drejtori i urbanistikës. Në qoftë se këta dy persona do të japin një leje në kundërshtim me këtë plan, të jeni të sigurt që do të kenë një të ardhme shumë të hidhur këta dy persona. Prandaj, as kryetari bashkisë, as drejtori urbanistikës nuk mund të bëjnë shaka me këtë plan. Ky do të jetë përfundimtar, jo sot që është kryetar Vangjushi, por kush do të jetë kryetar edhe në 2030, nuk lëviz dot nga ky plan. Prandaj është shumë i rëndësishëm dhe unë shpreh keqardhën tëm që nuk janë këtu profesionistët ata që duhet merrni pjesë edhe më shumë për të debatuar për të mirën e tyre dhe për të mirën e përgjithshme me studion e cila ka bërë këtë punë. Edhe këta mund të jenë shumë përgatitur, por nga ana tjetër ndoshta mund të mos njohin realitetin shqiptar ose të bindin qytetarët e Durrësit që kjo vendimarrje është e domosdoshme për brezat e ardhshëm të qytetit Durrësit. Do të shkojmë deri në Volga.